Mushtershin syt nëse pushoj, lirin tënde me ndrue. Mallku e qovë gjaku im, nëse mvrasim pa luftue. Duke u rritur shtypja e dhuna, nga brenda ndër shqiptar po gurgullonte ideja për rezistencë të armatosur, e cila në fillim të viteve 90 u kthye në akt. Me fillimin e dekadës së fundit të shekullit 20, shqiptar të Kosovës të grupuar morën rrugën drejt Shqipërisë për stërvitje ushtarake në mënyrë që të ktheheshin e t'i kundërviheshin pushtuesit serb. Në mesin e tyre ishin edhe Adem Jashari, Zahir Pajaziti, Sali Qekaj e qindra të tjerë, të cilët u kthyen në frymëzim për një popull e më pastaj me rënien e tyre në legjenda. Ramush Haradinaj nuk ishte me ta, nga se kishte një përvojë ushtarake. Duke qenë ndërnismëtar, ai rrëfen se si zuri fill mobilizimi popullor. Prej vitit 91 kanë filluar vefrimet e para të organizimit ushtarak. Aty i gjejmë shkuajnë për stërvitje të atyre që ma vonë ishin edhe themelues të UÇK-s, përfshirë komandant legjendar Adem Jashari, bashkëtarëve të Zot, tani dëshmorë si Sali Qeku e plot tjerë. Po ashtu, paralel, e kemi edhe grupet luftarake në Llap, dikut njohë që qeta Llapit, Ndërniq, Karadak, i kemi thonë Karadak më gjonat e kemi përfshirë në Redimen, po në Dugaqin. Grupe luftarake të vogla në rashtet caktume, disa prej cilëve edhe ranë dëshmorë, ende herët në etapat më të hershme. Është Hasan Ramadani, Llap që dihet, po ka dhe plot tjerë, pra, që në vazhdimshi prej brezhave. Ky është një dokument në të cilin ka një datë. Këtu besohet se u bë edhe zyrtarizimi i gueriles, e cila më pas do të quhej Ushtria Çlirimtare e Kosovës. Por këta nuk ishin të vetmit. Kam qenë në grupin ose pjesë e grupit të komandantit legjendar Adem Jashari, që aty kemi fillu. Dhe qëllimi edhe synimi kryesor i jonë në atë kohë ka qenë që ne të jemi një grup dhe që të shpërndohemi dhe ta rrisim Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës. Dhe pikërisht ne kemi qenë të gjitha zonave të përfshin dhe gradualisht me kalimin e kohës me fillum organizimin e mirëfillt dhe ju them që realisht UÇK-ja është bën mbi baza shoqërore dhe mbi baza familjare. Përveç operacioneve guerile në të gjitha rajonet e Kosovës, organizim për rezistencë kishte edhe në mënyra të tjera në gjysmën e parë të viteve 90-ta nga institucionet kosovare të asaj kohe. Diku në 94 ka fillu edhe formë ma organizuar e krijimit të këtyre formacioneve ushtarake, një pjesë e cilave kanë ardhur në atë kohë nga institucionet paralele të Kosovës, që ishte bërë Kosova paralel me Shërbimin si qeveria përkohshme, presidenti Rugova, kryeministri Bukoshi, edhe janë bërë dy përpjekje për organizime ushtarake të mbrojtjes nga Ministria e Mbrojtjes së asaj kohe e Kosovës, edhe nga Ministria e Rendit. Por të dy këto përpjekje, për fat keq u zbuluan. Edhe një numër i madh i atyre që ishin pjesëtarë të rrugë me u largu. Derisa situata po merrte për masa të tjera, me betimin në flamurin kombëtar, kosovarët po flijoheshin në rrugën për çlirim. Ky është kompleksi memorial, baza e parë e UÇK-s, këtu në fshatin Lladoc të komunës së Podujevës, vend në të cilin kishin nisur aktivitetin e tyre heronjtë e kombit Zahir Pajaziti, Hakif Zejnullahu dhe Edmond Hoxha. Ndërkaq, këtu fare pranë, në këtë pjesë e cila është edhe muze, ndodhet edhe vetura, me të cilën 3 heronjt ranë në pritën e ushtrisë serbe
në 31 janarin e vitit 1997. Gjaku i heronjve poskuqte borën e dimrit të acart të 97-ës. Edhe pranvera ishte për gjakur. Një formacion shumë kredibil ushtarak i 97-ës është formacioni në atë kohë ku isha unë pjesë. Luani, dëshmor që i ra ditë në 6 maj 97, aty ishte prezent Femila Droshi, Gjeva, Ila Shkodra, Avedin Regja, Ramiz Ladroshi, Ganera Fetrama që Rafeti u plague ran. Edhe vazhdimi pas kësaj, pasoj me një aksion të madh përgjithshëm. Se në shtatohën 97, pa në shtatohën 97 mund të themi se edhe u konfirmu ekzistencë e një formacioni, e një foqe ushtarake në Kosovë ose luftarake në përmasat gjithë venit, sepse ai qëllimi. 2 muaj më vonë, në ditën e flamurit kombëtar, më 28 nëntor 1997, ushtarët e UÇK-s bën paraqitjen e parë publike në fshatin Llaush të Skënderajt. Këtu për herë të parë, me emblemën e UÇK-s, dolën Muj Krasniqi, i cili një vit më pas ra heroikisht, dhe Daud Haradinaj e Recep Selimi. Fjalimi i Selimit në varrimin e mësuesit të vrarë Halit Geci ishte një kushtrim në luftën për çlirim. Dalja publike me 28 nëntor ishte ai konfirmimi se po jemi edhe këtu jemi. Pra, edhe ky ka qenë një veprim jo veç i guximshëm, po edhe me shumë porosi. Edhe është e mirë që kanë qenë dërniqë Dugaxhin në të ngjarje, se ka dëshmu edhe përbërje nacionale të forcës. Pra, edhe aksionet kërë në marë është mirë që ka ndodhur në Podujeve, në zona tjera të Kosovës, se është vërtetu se UÇK-ja tash veç ka shtërije në gjithë vendin. Aparati shtetëror serb, drejtuar nga Slobodan Milošević, nuk zgjedhte mënyra. Gjatë 98-ës, mbi civil po kryeshin masakrat më të tmerrshme që kishte përjetuar Evropa. Likoshani, Qirezi, sulmi mbi jasharët e Prekazit, Abria, Glloxhani e Kleçka u kthyen në vende sa të zis, aq edhe të frymëzimit. Sidomos Prekazi 2 e boni kthesën e madhe. Pra, lufta heroike, komandanti gjendare Demjashari, bashkë me babën Shabanin, vllahun Hamzën, e gjithë familjen, gjithë kusherit dhe gjithë ata që ishin prezent, edhe flijimi i tyre, i gjithë atyre, edhe i fëmijëve, i grave, i të moshuarve, e boni një kthesë tepër të madhe. Edhe e përmbylli mo dilemën se a do të luftojnë shqiptarët, se ka pasur ende dilema, a do të luftojnë shqiptarët deri në liri, deri në çlirim, deri në sakrificë. Kjo e mbylli, që shqiptarët kanë me luftu edhe si thot populli, pa u farue, deri në fundit nuk heqin dorë ve lufte. Atëherë ndryshoi krejt dinamikën. Në fakt të gjithë u bom UÇK, Prekazi na boni gjithë, pa marrë parasysh çfarë do përkatësia bindje që kemi në fash. Na boni gjithë UÇK. Edhe kështu shoi lufta mur për masa tjera, deri edhe vazhdoi me Glloxhan, që shëdimi 24 marshi, po deri në qershor. Po mos ishte Zahir Pejaziti, Adem Jashari, Luani Shkëllzen Haradinaj, që ka dhënë shembullin e vet duke u fliuar për liri, na sigurisht që nuk do të ngritemi në atë shpejtësi si ushtri shqiptar e Kosovës, ashtu siç jemi ngritur. Jehona e flijimeve të dëshmorëve bëri që UÇK veç të rritej. Pritshmëritë e mia, sinqerisht, kur u ktheva si vullnetar nga Zvicra, ishin që do t'i bashkangjiitesha një prej njësiteve të UÇK-s, po realiteti ishte tjetër, kishte një frym në popull për luftë çlirimtare, mirë po kishte mungesë organizimi, kështu që në atë periudhë më është dhënë detyrë që të marr pjesë edhe në pjesën e organizimit të njësive të UÇK-s, pra takime me njerëz për t'i bindur për të bërë pjesë e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Normalisht si një 20 vjeçar që isha në atë periudhë, nuk ishte shumë e lehtë ta bindje një të moshuar që të ishte në gjendje të lënte fëmijën e tij që të bashkangjitej bashkë me mua në ushtrinë çlirimtare të Kosovës,
edhe të komandojnë nga unë, mirë po ne kishim vullnetin, edhe populli kishte vullnetin për luftë, prandaj i te kaluam ato sfida. Një prej betejave më të mëdha dhe më të rëndësishme ishte ajo e Kosharës. Një prej prizve të saj, krahas Agim Ramadanit dhe Sali Qekajt, ishte Rustem Berisha. Ai me mburje tregon qëllimin e 9 prillit të 99-s. Misioni ishte heqja kufirit shqiptara së përmirësimi i padrejtësive që në bën nga konferencat ndërkombëtare në raport me popullin shqiptar. Mendoj si këtë detyrë e kemi kry edhe është një prej ndoshta periudhave më krenare që është jo vetëm për mua si komandanti i atij formacionit, por edhe për gjithë luftarët pjesëmarrësit që kanë marrë pjesë në frontin e Kosharës. Vullneti i madh i ushtarëve të UÇK-s thekson Berisha se bëri që Kosharja të mbetej e pathyeshme që nga heqja e gurit të kufirit, pavarësisht kapaciteteve shumë fish më të mëdha që kishin forcat serbe. Kanë pru njësit më elitare që kanë pas njësit parashutiste, brigade speciale, 72 gjatë e 3 e parashutiste, 25 brigade motorizume, paramilitarët e shumë angazhime tjera me qëllim të rikthimit të pozicioneve të humbura në kufi, por fal moralit të lartë që kanë pas luftarët e UÇK-s, vendosmërisë tonë, asnjë milimetër nuk kanë pas mundësinë që të lëvizin pozicionet në frontin e Kosharës. Nga 24 marsi 1999, UÇK kishte mbështetjen e aleancës më të madhe ushtarake në botë, NATO-s, që nisi fushatën ajrore mbi caqet serbe. Por jeta e djemve dhe vajzave në fush beteja s'po kursehej. Hajde bjerë në u dha malo. Hajde me në unën, se për liri je bravo. Ke shku për liri? Hajde biri babës. Që shke pas marak, që shtu ke shku dhe bjerë. Hajde, vetë ka orë, të kusht ka bjerë. Fare në ditët e fundit të luftës, kishte rënë hero Selver Maqkaj, bashkë me Ilir Ukmatajn dhe Shpend Berishën, saktësisht më 31 maj të atij viti. Në varrimin e tyre, krenaria mbuloi dhimbjen. Shok! Rënofshit! Shok! Ma në mirë! Kosova jonë, në jonë ka me konë. Ja më lirua. Njëre kemi le, njëre kemi vdek. Po në burra. 15 djesë këmë bo fëmi, ketë, ka tunë ketë, ku ka le qaj ketë, ka më pasti ketë, ka në orë në më ka më përre. E që, shkoj. Pasi ka shku për liri këzushëm. Për Kosovë tjirë. Ëndra e tij dhe prindërve të Maqkajt u plotësua pas 10 ditësh. Kosova u çlirua. Serbia pranoi kapitullimin. Ushtarët e NATO-s hynë në tokën e Kosovës. E UÇK pak ditë më pas nisi procesin e demilitarizimit. Realisht ndjenja ma që kom një vetën, po thëmë kështu edhe me emocion, por edhe në shta keq, ka qenë kure kemi hjekun amblemen e UÇK-s prej kroho. Sepse jemi konë familiarizun, mishnun, idealizun me atë strukturë. Rezoluta 1244 e disa marrëveshje nuk ishin favor të Kosovës. Edhe ishte parafame atë rezolutën me pas trupa serbe, dikun kufije, përgjenë, se ku dion. Edhe ne fillimisht u interesum që ajo me rafoshtë. Pra ne nuk i dorëzum armë. Deri në fund vitit, deri në pjesën e dytë, pra në qeshoru kry lufta, ne i mbajtëm armë deri në vjeshtën e natë e nantës, në qeshoru në vjeshtë, deri sa u sqaru që do të ketë kthim të forcave serbe, forcat Miloševićit në Kosovë. Saktësisht 3 muaj pas,
Krahas ushtarëve të NATO-s, në Kosovë nisi operimin një forcë tjetër e uniformuar që do ta merrte emrin Trupat Mbrojtëse të Kosovës. Një moment të jetë të rëndësishëm për TMK-n, i cili do të ndihmojë zhvillimin, forcimin dhe profesionalizimin e saj. Kalimi nga një uniform në tjetrën nuk ishte as pak i lehtë për ata që kishin mbartur në ballë emblemën e UÇK-s. Arritë me rujt një vazhdimësi të uniformës Kosovës, kuptohet, në identitet të ri tani në liri, jo si një forcë shërimtare, po na u besu një forcë civile, realisht ajo ishte një lloj, si me thonë, dëshprimi për ne, në çka mbetëm. Pa mision ushtarak, pa mision sigurisë, një mision të emergjencave. Ishte një dëshprim i madh nga ana jonë, por nuk ishim shumë rrugë, sepse ardha e NATO-s, ardha e trupave të huaja nuk e mundësonte më që ne të vazhdojmë. Edhe kështu detyruarisht ta bëjmë atë transformim sikur se dihet, edhe e morëm me seriozet rujtjen edhe vazhdimsinë e asaj që na mbet. Na e dim çfarë ndjenja kemi pas kur e kemi hjek një uniform dhe kemi kaluar një uniform tjetër, po me një mision krejt ndryshe. Por kemi qenë bindën që ne duhet të kalojmë edhe këtë proces, sepse në Kosova në atë kohë ka pas nevojë për gjithçka. Bazuar në marrëveshjen për demilitarizimin e ushtrisë qendrore të Kosovës apo transformimin e saj në trupa mbrojtëse të Kosovës në një forcë me uniforma ushtarake, mirë po me mision civil. Thënë drejtën, marrëveshja në 25 i kësaj marrëveshje për transformimin e UÇK-s në TMK ka shkruar edhe ka thënë që ushtria trupat mbrojtëse të Kosovës do të jenë një ushtri e ngjashme me gardën kombëtare të Shtetit Bashkuar të Amerikës, që do të kryejë mision civil, po edhe mision disa detyra ushtarake. Misioni i TMK-s, megjithatë, nuk ishte ushtarak, por që puna e saj lidhej kryesisht me luftën, që veç kishte përfunduar e që pasojat po i ndjeheshin ende. Kosova ka qenë minuar me miliona kilometra katror dhe normal që edhe organizatët ndërkombëtare, po trupat e mbrojtjes Kosovës e kanë pas detyrën kryesore deminimin dhe pastrimin e fushave të minuara për të larguar rrezikun për qytetarët dhe për bizneset në Kosovë. Gjithashtu ka pas një detyrë tjetër, kërkënshpëtimin që ka qenë shumë i rëndësishëm dhe mbrojtja kimiko-atomike biologjike. Trupat mbrojtëse të Kosovës e kanë kryer një obligim ndaj qytetarëve të vet. Ka njerë kemë pas edhe jeni pastru se gjithçka tjetër, por e di që kemi pastru edhe gërmava, automjete, gjithçka tjetër, por e di që ka pas Kosova nevojë për atë pjesë. Kjo ishte fushveprimtaria e TMK-s për 8 vjet. Në vitin 2008, ajo do ta përjetonte një transformim tjetër. Pas shpalljes së mëvetësisë më 17 shkurt, Kosova po bëhej gati që ta kishte uniformën e saj shtetërore ushtarake. Kam qenë komandanti njësisë së kërkimshpëtimit, ne me ata djemtë dhe vajzat e kërkimshpëtimit, shpesh kemi përdorur automjetet tona private, pajisjet tona private për të kryer aktivitete zyrtare për trupat mbrojtëse të Kosovës, dhe kjo krejt me idenë që ta mbajmë të gjallë idenë e ushtrisë. Ne kemi ditur që në atë kohë jemi të kufizuar, por gjithashtu kemi besuar që një ditë Kosovës do të jepet mundësia që të ketë ushtrinë e saj. Unë kam pas fatin që t'i pri një komisioni apo një grupi punues që kanë qenë udhëheqësi i këtij grupi për përgatitjen e transformimit të trupave mbrojtëse të Kosovës në Forcën e Sigurisë të Kosovës, dhe kjo është zhvilluar në mbikëqyrjen e zyrës koordinatorit e kemi quajtur atëherë, që është udhëhequr nga një general me 2 ylla anglez ka qenë, dhe për një vit me grupin kam punuar dhe e kemi prezantuar se si do duhet të duket Forca e Sigurisë të Kosovës. Më 27 nëntor 2009 u themelua Forca e Sigurisë së Kosovës, e cila kishte mandat më të gjerë se që kishte TMK, por jo kapacitetin e plot të një ushtrie. Shpallja e pavarësisë është akti sublim, është akti më i lartë, edhe është e arritura më e madhe e shqiptarëve pas 1912-s. Pra, se Kosova nuk është pa dhe pavarur vetëm nga
ata që jetojnë në Kosovë. Jo është një arritur e këtë kombit tonë, edhe sukses që shqiptarëve kudo që jem. Mirë po, pavarësia e Merfield i ka disa vlera. Një nga vlerat e to është edhe drejta me mbrojt atë që ke shpallë. Ne në 2008 kemi shpallë pavarësinë, jemi njohë pavarur, po ne nuk na është besu e drejta me mbrojt vetën. Po ajo drejt ka qenë kompetencë e NATO-s, e KFOR-it. Bazuar në këtë, pas ardhjes në qeveri më 2017, Ramush Haradinaj si kryeministër i kishte vënë vetes misionin e ardhshëm të madh. Kosova ta kishte këtë të drejtë. Ekzekutivi me njëherë nisi kontaktet me aleatin më të madh strategjik, Amerikën. Pas shumë takimeve me zyrtar të lartë amerikan, ai arriti t'i bindë se Kosova meriton siç shprehet ai të bëhej pjesë e rreshtit. Amerika e ndjen dashurinë tonë, nëse është e sinqert, ata e ndjen, e vërtet e ndjen edhe e pranojnë. Po ata e shohin edhe besnikrinë, edhe vërtet ta ki dashuri ti ndaj vendit tënë. Nuk mund me dash dikush vendin tënë, ose me dash ushtrinë tonë nëse ti se dënë. Në të rastu përputhen shumë elemente që ata e faten letë me të besu, se besim është çdo gjë. Besim për faktin që ata dash me u sqaru, pastaj shumë qeverive që kanë ushtri këtu, se edhe Kosova do ta ketë ushtrinë, me armë. Përgatiten për votim, votojmë tash. Që kapacitetet të rriteshin, nga që kishte përfundimisht më 14 dhjetor 2008, ku vendi i Kosovës si pak herë votoi me 106 vota për nisjen e procesit të transformimit të FSK-s në ushtri fuqiplot të Kosovës. Në votim u hodhën 3 ligje: projekt ligji për Forcën e Sigurisë së Kosovës, projekt ligji për shërbim në Forcën e Sigurisë së Kosovës dhe ai për Ministrinë e Mbrojtjes. Për çdo dëshmor, hero të kombit që ka dhënë jetën që ne të gëzojmë këtë ditë historike. Po janë nisi prej Shqipërisë, prej ushtrisë Shqipërisë, e ftojmë partnerite, edhe të Malit Zi, edhe të Maqedonisë, po dëshirojmë të kemi partneritet për paqe edhe me ushtrinë e Serbisë. Kanë kalu 10 vjetë, nga 2008, që ne me fitu edhe një drejtë, të drejtën me mbrojt pavarësinë tonë, teritorin tonë, kushtetutën tonë, kufit tonë, popullin tonë. Kjo ka qenë një betejë jo e lehtë, po për fat mirë u mbyll me 2018. Jemi me fat që kemi qenë pjesë e themelimit të ushtrisë. Unë nina shumë i nderuar që jam komandanti i parë, kom pas fatin po them, që jam komandanti i parë i FSK-s, po dhe gjithë kolegë në çfarë do nivele që kanë pas, gjithmonë i kam thënë na duhet muni krenar se ka qenë një onër shekullore dhe kemi përjetu dhe jemi pjesë e kësaj organizate. Rahman Rama ishte komandanti përgjithshëm i FSK-s, ndërkaq Rustem Berisha u bë ministri i parë i mbrojtjes së Kosovës, ku njëra nga 3 ligjet e miratuara ishte për themelimin e këtij dikasteri. Është fat i madh normal në karrierën që kom pas fatin me qenë në periudhën kur ndryshu mandati, por është merit e gjithë pjesëtarëve të FSK-s. Berisha ndan momente në rrugëtimin e gjatë të bërit ushtri. Më kujtohet 2017 për vitri kur e kena majt një fjalim për mbyllës të vitit, edhe unë e thash një fjali si shpresojnë që me 2018 do të ndryshoj mandatin e FSK-s në mandatin në ushtarak, edhe tani gjatë nejës se si për ushtarët, thanë komandant, çdo ministrës që ka ardhë, na ka thonë si vitin tjetër, thash unë se di që e ka thonë ata tjetë, por ne jem vendosën që me ecë tutje. Edhe ashtu kem fillu. Për mbylljen e këtij rrugëtimi, Kastrati përmend punën e Haradinajt si çlirimtar e pastaj si politikan. 2018 nuk mos ta përmendi kontributin e madh të kryeministit në atë kohë, Ramush Haradinaj, i cili
ka shfrytzu ato lidhet e veta miqësore me njerëz të Shtetit Bashkuar të Amerikës, në atë kohë ka qenë generali Mattis, i cili ka qenë shef i shtabeve të përbashkëta të Shtetit Bashkuar të Amerikës, dhe ai e ka dhënë dritën e gjelbërt administrata amerikane që Kosova duhet të ecë përpara me transformimin e saj dhe të bëhet me ligje, pa e prej kushtetuces, pa e ndrua emrin. Procesi i tranzicionit ishte parapar të jetë 10 vjeçar. Në kuadër të një dekadëshit, FSK ka kaluar 2 fazat e para, ndërsa tani ndodhet në atë të fundit. Ushtarët e ushtrisë së Kosovës marshojnë në rresht, ndërka që ata kthehen edhe me këngë për t'i kënduar kryeherojit, rënje të cilit është hise në themelin e shtetit dhe ushtrisë së saj. Sot shte malit dhe bilibilat qoate, po thon lule dranda filat qoate, po thon kante thon dhe të rimat qoate. Qohu shpet monstrit e gëvari, thot na një lokja qosem ja. Një pjesë nga 7 vjetë, prej 10 sa përfundon tranzicioni, Ministrinë e Mbrojtjes e drejton Eyup Maqedonci. Në kabinetin e tij, ai ka të vendosura 3 uniforma 3 shkronjëshe, të cilat i barti vetë mbi supe. Se si po ecën ushtria, ai zgjedh fjalët prej ushtaraku, ndonse të veshura me petk politik. Konsensusi politik i partive politike të Kosovës për votimin e ligjeve në vitin 2018, vlerësoj që ka qenë një ndër arritjet më të mëdha sa i përket zhvillimit ushtarak në Kosovë. Ky konsensus ka bërë që ne të kemi mundësi që pavarësisht sfidave të asaj kohe të vendosnim në ligjet tona misionin e real të ushtrisë së Kosovës. Rruga nuk ishte as pak e lehtë, por caku nuk po lëvizte asnjëherë. Ushtarët e FSK-s, krenar, nderojnë flamurin shtetëror, krahas atij kombëtar shqiptar. Beton! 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 Dërime dheu! Dërime! Ushtar, nën oficer, oficer, nderime atë dheut. Në buqimën e këtij nderimi, ushtarët e FSK-s, krahas ushtrive të huaja të mëdha, u bën pjesë e misioneve e stërvitjeve ndërkombëtare. Ushtarët kosovar kontribuan në tërmetin vdekjeprorës në Thuman të Shqipërisë më 2019, duke shpëtuar jetë. Në një mision të tillë, ata ishin edhe në Turqi, gjithashtu pas një tërmeti të fuqishëm më 2023. 2 vjet më parë që aty, ushtarët e FSK-s ishin pjesë e ushtrimit më të madh ushtarak, Defender Europe, kurse më 2025 edhe një koqir të tij. Krahas përkatitjes së kapaciteteve njerëzore, FSK-s, faza tranzitore po ja lejonte edhe furnizimin me pajisje më të sofistikuara. Deri më tani dihet tashmë që kemi 3 lloje të dronëve, duke filluar nga Bayraktar, Puma dhe Skydagger. Normalisht dronët Bayraktar, përveç që janë dronë vëzhgues, shumë efektiv për distanca të larta, janë edhe dronë që kanë kapacitete luftarake, por kanë raketat cilat janë të dizajnuara për mbështetjen luftarake të njësive luftarake. Të gjitha ato armatim ose planifikimi që është në kuadër të planit mbështetës kanë qenë të kapacitetet mbrojtëse. Do të thonë që në kupton të armë antitank, kundër ajror, edhe artilleri e ranë. Kemi shumë lloje të tjera që nuk kanë qenë planifikuara, siç janë dronët Bayraktar, apo siç janë edhe mortojat 120 mm, por edhe sisteme tjera që fatkeqësisht për shkak të kufizimeve që i ka pasur ai plan nuk kanë mundur që të vendosen në plan. Po ne kemi marrë guximin që të blejmë këto sistemet armative duke parë nevojën që ka ushtria e Kosovës që të jetë operacionale. Në kuadër të investimeve është edhe fabrika për 2 lloje kalibrash të municionit, mosnisja së cilës e shqetëson Ramush Haradinajin.
Që 2 vjetë na flitet neve që do të prodhohet. Kur ka mu prodhohet në këtë vend? Po këto janë gjëra që ka shkojnë shumë ngadalë. Pastaj siguria nuk është veç ushtria, është edhe energjia. Nëse ti varesh në energji për armikut, është problem kjo. Pra ne do të mendu seriozisht për aftësimin e Kosovës, për situata krize, po kur mosh me e bo gabimin që mi përfshi vendin në kriza që së në interesyni. Investimet në ushtrin, që pritet t'i ketë 5.000 trupa aktive dhe 3.000 rezervë, po vijojnë. Sfundi, para disa ditëve, kemi nënshkruar një kontratë për sisteme artillerie mobile me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është i pari sistem, pra Hawkeye 105 mm, është i pari sistem që shitet jashtë Shteteve të Bashkuara të Amerikës për ndonjë vend. Deri më tani ky sistem është shitur vetëm për ushtrinë amerikane dhe ne jemi vendi i parë në botë që ka blerë këtë sistem që përveç që është efikas, është edhe shumë fleksibil. Duke parë zhvillimet globale dhe luftrat si ajo në Ukrainë, General Rahman Rama thot se duhet parë në shumë dimensione sa i përket të pajisurit me armë e municion. Pa tjetër që duhet me ndryshu sepse teknologjia po ndryshon. Ka nashta pajisi që ne kemi bledh kaluarën, po tash nuk janë shumë efektive, gjithmonë të e po zhvillimin e teknologjisë dhe armatimeve të reja. Në varformën e duhet me jesë me kohën. Ushtria e Kosovës do të ketë edhe helikopter. Ka pas edhe helikopter, dhe me thonë para pa me kryesisht multifunksional që do të përdorën edhe prej FSK-s edhe prej Ministrisë së Punëve të Brendshme, emergjencave. Edhe helikopteret janë planifikuar, edhe numri sa dhe në cëllën kohë mundën me ardhë ato. Sa ma herët që mund i kem hapësirë dhe mundësi më zhvillu në fusha tjera. E puna për pajisjen me ta është duke vazhduar nga institucionet kosovare. Kemi qenë në Departamentin e Mbrojtjes dhe në fabrikën ku prodhohen helikopteret Black Hawk, që janë ndër helikopteret më efektiv, që jo vetëm që ka ushtria amerikane, por më efektiv në nivel global. Kemi diskutuar dhe kemi filluar komunikimet për këtë lloj helikopteri. Ne do të vazhdojmë gjatë vitit 2026 me shpresën e nënshkrimit të kontratës për blerjen e këtyre helikopterëve për të përmbyllur kështu edhe komplet fazën mund të themi ndërtimit kapasiteteve ajrore. Çështja e vetme që ka mos pajtim për ushtrinë është ritmi në proces. Në rrugën e duhur jemi, po jo në nivelin e duhur. Pa nuk kemi deviju në rrugë, po dinamika është më ngadalshme se sa është kërku. Pa ne kemi pas plane me shpejtu këtë dinamikë. Pa dikun ka 2-3 vitet e fundit me te i kalu këtë. Për fatë kesh ne kemi ngesh planin 10 vjeçar, pra nuk është dinamika që është para pa. Tash po futemi në një fazë tjetër. Kjo fazë po ta gjenë shumë të përgatitur për ta përmbyllur me sukses fal investimeve që Qeveria e Republikës së Kosovës ka bërë në ushtrinë e Kosovës. Pra 430 milion euro janë dhënë prej vitit 2021 deri më tani për ndërtimin e kapasiteteve ushtarake të vendit tonë. Saktësisht për blerjet ushtarake, sepse në këtë 430 milion nuk futen edhe investimet në infrastrukturë, trajnim, edukim, ushtrime edhe fusha tjera. Ndërkaq, buxheti ndarë për ushtrinë është më i madh ndonjëherë. Qeveria e Kosovës gjatë këtij mandati qeverisë ne kemi rritur në mënyrë shumë të shpejtë buxhetin e Kosovës, buxhetin e ushtrisë së Kosovës. Ne kemi gjetur këtë buxhet më pak se 1% të GDP-s, pa arritur ende përfundimi mandatit pra në vitin 2023-2024, ky buxhet ka arritur kuotën 2% të bruto prodhimit vendor. Pra sot e kemi një buxhet 208 milion prafërsisht për ushtrinë e Kosovës. Presidenti Trump njëherë ka kërkuar Evropës 2% investime në mbrojtje. E ka ngritur në 4, tani e kërkon 5. E në projekcionet e qeverisë që ka shkuar që është e dorëhequr, është vetëm 1.6 investimin në siguri. Pra është 1 miliard në 4 vjet që në përqindjet e bruto produktit vendor
është vetëm 1.6. Imagjinoni një vend që e fillon nga zeroja, ja lejon vetës projekcionin 1.6. A vendet që kanë me dekada investime në mbrojtje, në ushtri, e kanë akumulu gjithçka, po e bojnë 5%. Ish generalët e UÇK-s, TMK-s e FSK-s njohin progresin e arritur sa i përket shtimit të kapaciteteve të ushtrisë së Kosovës dhe katishmërinë e saj që pas 2028-s ajo ta marrë mandatin që i takon. Unë di si ka dhe shumë punë më përmbyll, po të gjitha shtetet e kanë prioritet mbrojtjen dhe sigurinë. Edhe unë jam i bindur se edhe Kosova do ta ketë si prioritet. Ajo që unë e këm pa nga jashtë, FSK ka një rritje të buxhetit. Mendoj që sepse sipas rishikimit strategjik të sektorit sigurisë në atë kohë ka qenë çdo vit me pas rritje 5 milion në vit. Rritja ka ndodhur shumë e madhe. Me pajisje dhe armatime jemi shumë mirë dhe unë mendoj që dal nga dal në 2 vitet e ardhshme do të plotësohen edhe ato shprestinat që i ka tash për tash dhe 2028 unë jam shumë i bindur që do të jenë të gatshëm që të kryejnë gjitha detyrimet që dalin nga kushtetuta dhe nga ligjet e Kosovës. Është zhvillu forca e sigurisë Kosovës. Është duke u zhvillu për çdo ditë. Qoftë edhe në personel kemi shumë njerëz, oficer, nën-oficer, pushtar që trajnohen ose edukohen në akademitë ushtarake më prestigjioze në botë, të fillu prej West Pointit edhe shumë tjera në vende tjera. Dhe krejt ky proces nuk ka qenë e lehtë, kanjëherë ka pas edhe procese të dhimbshme. Po thonë ajo fjala popullore, pa dhënë dhimbshmen, nuk mundesh me marrë edhe të këqshmen. Kështu që unë mendoj që deri tash gjithçka ka shkuar sipas planit. Derisa faza transitore ka hyrë në 3 vjetët e fundit të saj, caku i ushtrisë së Kosovës është ai që populli prej dekadash e ka si aspirim, antarësimin në organizatën ushtarake të Veriatlantikut, NATO-n. Institucionet e Kosovës në vazhdimsi kanë dëshmuar që rruga e Kosovës është e orientuar sakt drejt integrime në NATO. Ne nuk kemi lënë asnjëherë hapësirë për të vënë dyshim që është Kosova e orientuar në NATO, asnjë qeveri, por çka mund të theksoj është që normalisht që Shtetet e Bashkuara të Amerikës Kosovën përveç si një vend mik e trajtojnë si një projekt të tyre të suksesshëm, duke pas parasysh intervenimin ushtarak në fund të viteve 90, por në shtetin e vazhdueshme që kanë dhënë për popullin e Kosovës. Madje Haradinaj është besim plot se mund të bëhet edhe më shpejt. E besoj që vjeshta është reale, si mundësi me u antarësu NATO, e kam thënë në të kalumen, ndoshta më vështirë ka qenë me u kriju ushtria se me hyrë NATO. Po më zor ka qenë e krijimi i ushtrisë se me hyrë NATO, sepse tani ushtria jonë është në parametrat NATO-s. NATO e përcjell dhe e certifikon, njësitë tona e certifikon NATO, ne jemi veç ushtria e NATO-s, por është edhe lidhja kontratës me NATO-n, e cila është edhe proces politik edhe i shumanshëm. Rruga drejt NATO-s është e shtruar, FSK është gati. Hapi i fundit i mbetet diplomacisë e politikës. Nuk i kam dyshimet të forca sigurisë Kosovës që nuk i plotëson dhe sot i ka kapacitetet dhe i ka plotësu kriteret, por prapë dhëmë, politika duhet ta luaj rolin e vet, sepse janë do procedura, janë do standarde që duhet na me me partner, me bashkëpunu, që kur vje koha dhe momenti, do të thonë t'i kemi edhe votat atje. E dini ju që NATO do të thonë është vendime se si merren. Ne kemi edhe një 4 shtete që ende s'kan njohur Kosovën. Qeveria e ardhshme e cila do të vjen, do duhet që dal nga dal të fillon të bisedojë me NATO-n, sepse KFOR-i ka të gjitha kompetencat për mbrojtjen e kufive të Kosovës dhe dal nga dal do duhet që të bëj disa detyra që të transferoj te forca jonë e sigurisë dhe mendoj që dal nga dal do duhet që të marrëm kompetenca shtesë
sa i përket disa detyrave këto të shtëpisë që duhet i marrim ne si Kosovë dhe si forcat armatose. Ta gjitha vendimet i marrin në mënyrë unanime. Po mrena, nëse dojnë me ndryshu misionin ose me bashkëpunimin me neve, mandatin, ose bashkëpunimin, nivelin e bashkëpunimit, duhet gjitha shtetet me qenë pro. Ndonse në përvjetor e ngjarje të veçanta, pajisjet e armatimi ekspozohen, nuk tregohen të gjitha. Me këto dhe të tjera, Forca e Sigurisë së Kosovës është e gatshme që t'i dalë zot vendit në rast të ndonjë sulmi. Është e gatshme për me bolu? Patjetër. Ne jemi si popull çdo herë gatshëm me mbrojt veten, edhe është e vërtetë ajo që thua që jemi popull luftar. Nëse don botës me i vuzjar, armiku aratin me marë, merrni edhe të Kosovar. Pa s'ka dilemte. Forcat armatosura të Kosovës janë forcë mbrojtëse, nuk do të ketë armë ofanzive, ne nuk kemi pretendent ndaj askujt, po më ndaj territorit, dhe do të duhet që 2028 tjetë e aftë që ta kryen misionin ashtu që ka. Misioni i Forcës së Sigurisë Kosovës është mbrojtja e sovranitetit dhe integritetit territorial, pjesëmarrja në operacione paqërruese me NATO-n dhe me shtetet tjera mike dhe mbrojtja e jetrave dhe të pronave të qytetarëve të Republikës Kosovës. Duke investuar në ushtri, pra duke bler armatime, duke përgatitur personelin në Republikën e Kosovës për çdo ditë, po e bëjmë shumë të kushtueshme si në aspektin njerëzor, po ashtu në aspektin financiar për të pushtuar. Pra, po forcohemi, po përgatitemi që Kosova të jetë e sigurt, të jetë e mbrojtur dhe të jetë e papërkullur. Që të jetë e tillë, janë angazhuar të gjitha personazhet e këtij dokumentari. Punën e tyre, ata e quajnë veç një detyrë. Nuk ka nerë, nuk ka ndjenjë më të mirë se me qenë me shërby vendit tonë. Në vitin 2028, FSK do t'i ketë 5.000 ushtarë aktiv, të cilët do t'i kontribuojnë paqes dhe sigurisë në vend e përtej.